Qindra banor të komunës Shtiqen kanë protestuar në mënyrë paqësore para këshillit të qarkut të Kuksit. Protestuesit kërkojnë mosnjohjen e tapive të 40 familjeve të fshatit ku po ngrihet aeroporti ndërkombëtar i Kuksit. Sipas protestuesve, tapit janë të paligjshme dhe me vendime gjykate të manipuluara pas viteve 90. 1100 familje pretendojnë se sipërfaqja ku po ngrihet aeroporti ka qenë kullote për bashkët e fshatit dhe jo pronë private e banorëve që zotërojnë tapit. Do të kërkojmë deri në një atë që në lanë të parë të plavdishëm. Në qovë se dikuj i takon e ka tapin e vjetër mas në kohën 94-96 të këzoj. Në nërishe protesta kërkon si kjo tapi, kjo pjesë e tokës e dohat për frimë. Kryetari i Këshillit të Qarkut të Kuksit, Aslan Noka, u ka premtuar protestuesve se do t'i kërkoj qeverisë hapin arkivave për të vërtetuar pretendimet e banorve. Por Noka nëpërmjet zëdhënësit të Këshillit të Qarkut ka shtuar se nuk vënë në dyshim asnjë vendim të dhënë nga gjykatat. Këshilli i Qarkut Kukës i ka kërkuar Ministrisë së Pushtetit Vendor dhe Ministrisë së Kuksisë që të qenë arkivat. Dhe ky konflikt mund të zgjidhet vetëm duke qenë arkivat. Konflikti social mes banorëve që protestuan para Këshillit të Qarkut Kukës dhe 40 familjeve të tjera që bllokuan 2 javë më parë punimet e aeroportit vazhdon të jetë i hapur. Njëra palë pretendon se disponon tapit e tokës, ndërsa pala tjetër shprehet se kjo sipërfaqe tokësore ka qenë kullote për bashkët.